Sotiria pa ju, dhe gjova që ta do të bëj, ka një ndërhyrje zotë dervishin nërko. Ja, mi që jemi të kjo qështje analizës e situatës. Dhe me thënë, nëse do të bëje një tekst teorik, në cilë është momenti më i mirë për lëvizit e reja, dhe me thënë, kjo është momenti për kryer. Dhe me thënë, më të rinjit, në thonjzat, aktorëve të njohur, i ke 20 vjetë në politikë, dhe më të vjetit i ke 34. Ke një dëshpërim për shkak të një lloj depresioni, do të thënë, të shoqërisë, për shkak të traumave që ka shoqëruar tranzicionin, sepse normalisht ne jemi një popull që lëvizim pak nga ekstremet, do të thënë që i qëndrojmë më fort se gjithë perandorisë osmane, pastaj shkëputemi të fundit. Do të thënë, bashkohemi komunizmit të fundit dhe pastaj po të fundit ikim. Kalojmë nga monarkia në diktaturë, kalojmë nga ndërtimi i komunizmit me forcat tona, të ndërtimi i kapitalizmit me forcat tona. Edhe kjo lloj, domethënë, destabiliteti, ndoshta do të vjen një moment që penduli duhet të arrijë një, si të themi, një lloj të mesme. Mirpo historia e forcave të reja në Shqipëri ose në Kosovë, me që po e marrim me këtë, don Albin Kurti me një kov, dy furça dhe dy veta kanë filluar partinë, domethënë, jo negociatave vendosje. Dhe u desh një 10 vjeçar, që të, do të thënë, të arrinte që të bëj forcë diktuese dhe pastaj edhe të qeverisë dhe të bëj negociata pastaj. Por, do të thënë, Albini nisi me ide të mëdha dhe me aksion vendosur, edhe me konsistencë. Do të thënë, kjo është ajo që thosh, nuk është sprint kjo gjë, do të thënë, çfarë po bën tani si do bësh. Dhe një gjë që zoti Llapa e mori si negative dhe kaloi pak pastaj. Llapa, sepse Llapa tron mbiemrin. Shumë ndjes për këtë. S'ka gjë, nuk ka gjë. E di që e bëm pa qujë. Do të thënë që e mori pak me emigrantët. Do të thënë, ndoshta kjo mund të ishte gjë më e mirë që ka bërë, për shkak sepse ajo që thot Afrimi është, do të thënë, vetëm shpresë që kemi. Nëse emigrantët vetë fizikisht ose me ndikimin që kanë se sjellin ermitanca, sjellin tarët, familjet e tyre mund të sjellin një lloj ndryshimi, sepse nuk kanë ndryshim brenda këtij, do të thënë, brenda kësaj aritmetike, shumë e vështirë. Mund ta kërkosh të breziri, po do të gjysma votojnë siç votojnë prindri. Edhe në këtë mes, do të thënë, si do të kanalizohet energjia antisistem? Se po flasim për Sirizën, po flasim për Podemosin, Cinque Stelle ndikur apo lëvizje të tjera. Do të thënë, a kanë një adresë të vetme? Dhe kjo adresë e vetme duhet, do të thënë, të ngjitet sa më shpejt, nëse do shkojë deri në muajin e fundit ose dy muajt e fundit që jemi negociata me këtë, jemi me atë, është si thua shumë vonë për të ngjizur tek elektorati. Dhe mund duket pozitive ideja që distancimi i shëndetshëm me çdo gjë tjetër. Madje do të thënë me enturazhin aktual, sidomos parazitëve, do të thënë që okay, nuk kemi asnjë punë. Nuk na bashkon asgjë. Jemi kundër këtij sistemi që këta e mbajnë. Deri në momentin se çfarë testi do të gjen tek ashtu do të ishte vetëm mënyrë për t'i lënë të pa atakuar. Jo, si nuk ka se të përzihen, domethënë se si puna e qymyrit, që edhe pas të dogje të nxin. Domethënë nuk ke pse të afrohesh. Puritanizmi i figurës në këtë rast.